Agjencia Shtetërore e Kadastrës ka lajmëruar se janë 74 vende të lyra pune që pritën të mbushen me specialistë inxhinier. Ka qenë drejtori i përgjithshëm Artan Lame, i cili me anë të një deklarate për mediat ka bërë thirrje të gjithë inxhinierëve që ta aplikojnë për të konkuruar për pozicionet e punës së hapur. Lame, ndër të tjera, ka bërë edhe një thirrje njerëzore dhe personale, duke kërkuar nga njerëzit e familjes apo ata që i njohin nga afër që të mos i kërkojnë favore për të hyrë në punë, apo të bëjnë ndërhyrje që të favorizojnë personat e caktuar. Lame tha se sfidat kryesore të kadastrës sot janë dy: e para, avancimi i rishikimit hartografik të gjithë problematikave në rang vendi, dhe e dyta, ngritja e nivelit profesional të punonjësve tanë. Agjencia Shtetërore e Kadastrës ka përmbyllur fazën e parë të reorganizimit të saj dhe me kënaqësi u bë me dije se ky proces prodhoi një strukturë të re, tërësisht të organizuar, të riorganizuar dhe eficiente. Mjafton të them këtu, do kemi një rast tjetër për të folur më gjatë për problemet, për arritjet e riorganizimit. Mjafton të them këtu uljen drastike gjatë 4 muajve të fundit të numrit të ankesave. Me sarkazm dikush mund të thotë që ndoshta numri i ankesave ulet për shkak të se njerëzit janë lodhur. Jo. Ka një ulje nga rreth 1000 ca ankesa të trashëguara në rreth 2-300 në momentin që flasim dhe të dhëna të tjera që do t'i bëjmë dije më vonë. Mbyllja e këtij procesi, pra mbyllja e procesit të riorganizimit hap më një herë dyert për procesin e radhës. Sfidat kryesore të kadastrës sot janë dy. E para, avancimi i rishikimit hartografik të gjithë problematika në rang vendi. Kemi folur dhe herë tjetër për gjendjen katastrofike në cilën gjendet e gjithë hartografia e vendit. Dhe dyta, ngritja e nivelit profesional të punonjësve tanë. Në këtë pikë mjafton të them se sot agjencia ka rreth 400 juristë të gjitha shkollimeve, që nga ata me shkolla të mbaruara jashtë e deri te ata me pasqyra me xhamllëqe. Dhe me gjithë ata juristë, i vetmi rezultat që ka qënë në këto 20 sa vjetë, ka qënë hapja mira gjyqeve për çështje pronësie me pasojat e trishta që i din të gjithë. Por ka dhe mkej se juristët pas i gjendën pa fund, ekonomist, biolog, historian, sociolog, psikolog, e ku di unë qëfar tjetër duke lënë në minorancë profesionet bazë të kadastrës. Nuk po i hyj analizës se si është arritur të ky deformim profesional 20 vjeçar, por me keqardhje dhe për fatin personal të secilit, deklaroj se reforma për rritjen e profesionalizmit do vijojë.